Përfitimi një profesioni është ndruar në një zgjidhje për të papunët dhe në mënyrë të veçantë për të rinjtë, të cilët zgjedhin të kryejnë një nga 62 kurset që ofrohen pranë qendrës rajonale të formimit profesional në Durrës. Në një intervistë për Adrianet, drejtuesi Agim Karaj, duke folur për rritjen e interesit për frekuentimin e këtyre kurseve, e vë theksin edhe të mundësia që të ofrohet për punësim duke mos e fshehur keqardhjen për largimin e të rinjve nga vendi. Qendra e formimit profesional publik Durrës është një qendër rajonale e cila shtrihet nga Kruja, mbulon zonën e Krujës deri në Rrogozhin. Pra në qendrën tonë realizohen 62 kurse profesionale, kryesisht janë kurse profesionale për të rritë apo edhe për personat të cilët janë kërkues të papunë. Për të ardhur në ndihmë, për të marrë pse jo, për të marrë një profesion. Në qendrën tonë kemi një staf prej 45 instruktorësh, të cilët janë specialistë të fushës. Po ju them që mbas panajireve që kemi zhvilluar, takimeve në qendrat e ndryshme në qytet, pranë biznesit apo në shkollat e ndryshme të qytetit tonë, për t'i ofruar të rritë pse jo të marrë një profesion. Pra ka një ndërgjegjësim të durimeve në lidhje me këtë pak. Cilat janë kurset më të preferuara dhe a ka risi, a ka kurset të rritje asë kurimi të shtuara? Po, kryesisht të rritë janë të fokusuar pra kurset kryesisht ke grafik design, është kërkesë goxha, është estetika, parukeria, është janë kurset elektrik, është i kursi ke hidraulika, panele diellore, panele voltaike, mobileria, që janë kurse që janë goxhat kërkuara sot, pasiçeria po pashtu, kurse për gjutë huja, pra këtu bëhet gjermanisht, italisht, anglisht, kemi kujdestar social, kujdestar për të moshuar, kemi kujdestar për moshat e treta. Këto janë pak a shumë kurse që ne ofrojmë këtu. Pra pa ju përmendu shumë, për vitin 2022, mendojmë të hapin 10 kurse të reja, pra mendojmë për kurse për punim peshku, që jemi në procedurë, pra është bërë kurikula, edhe janë gati nga ana jonë që të venë në zbatim, instruktorët janë. Kemi kursin duraluminit, që mendojmë të shpejt hapet, shërbim e shqitje, kemi shërbim e në bujtina, montime dhe mimbatja ascensori, teknika rjedit kompjuterik, punime dhe restaurime druri, që janë kurse që mendojmë ne që edhe si mas takimeve që kemi bërë me bizneset, pra i kërkojmë këto kurse, riparim makina qepse është një, arkiva, sekretaria, përpunim brumi bukpjeksi, përpunimi qumshti, qendestaria, bojatisi ndërtesash, pra janë kurse specifike që ne në Durrës kemi mundësin që t'i hapin dhe pse jo të rritë të certifikohen marrë një profesion, që t'jen gati për tregun e punës. Pra janë kurse që shërbejnë për të mbushur vakumin në mungesën e fuqisë punëtore. Në lidhje me kriterët, cilat janë për të bërë pjesë të këtyre kurseve? Pra nëse sa mund të shëroj të ndjek një kurs, cila është procedura që duhet të ndjek? Procedura është shumë e thjeshtë. Për një punë kërkues të papunë, pra një person mbi 16 vjeç që është i papunë, drejtohet tek zyra e punës. Atje në kohë të shumë të shpejt regjistrohet në sistem dhe ai e ka free pa pagesë kursin këtu tek ne. Po edhe për personat që janë të siguruar, por që duan të rrisin nga ana profesionale. Pra, këtu tek ne me anë të një mandati të thjeshtë me një pagesë shumë simbolike, ato regjistrohen dhe ndjekin kursin tek ne. Pra po jap një shembull që ndjeka një kursi profesional është 3000 lekë të reja për të bërë një kurs këtu. I cili zgjat me kurset profesionale janë 3-6 orë, apo afërsisht 4 muaj e gjysë orë, që zgjat duke ne. Më te i pajisën në certifikatë? Pra, testohen, mbledhin një komision, testohen dhe certifikohen dhe vlerësohen për atë rezultat që kanë marrë. Për qëfar vlen kjo certifikatë? Kjo certifikatë është një dokument, pra ne nuk i vim rëndësi certifikatë, pra i vim rëndësi anës profesionale, ngritës profesionale, pra të pregatisim punonjës për tregun e punës. Pra ju siç e dini në Durrësi ka shumë probleme në fuqin punëtore, edhe këtë ju them diçka nga gjurmimi që kemi nëse pavarësisht procesit mësimor gjatë kohës që këtu ndi, ne kemi edhe procesin e gjurmimit, AKPA ka të ndërtuar, pra Agjencia Kombëtare e Punës dhe Aftësive Profesionale që ne varemi, e ka të ndërtuar në sistem që edhe ndjekin e këtyre kursanteve, jo vetëm këtu, puna jo nuk mbaron këtu.
që bëjmë një kurs të thatë dhe mbaroj, mori certifikatë dhe ai është të gjej punë. Jo, ne ndjekim dhe në punësim. Pra gjatë kohës që është, sepse këtu funksionon që 50% e orëve praktikave i bëjnë praktikat mësimore në biznes. Pra kursantët tanë, masi marrin një orit, këtu ka laboratorë shumë të mira, do të shikoni edhe vetë, edhe nga në praktikë këtu, por pjesa më të madhe teknologjia, zhvillimi, avancimi i teknologjisë, sot ne mundohemi që këto punë kërkues të papunë të lidhemi me tregun e punës duke bërë praktikat mësimore në terren. Kemi goxha, kemi rreth 130 kontrata me biznesin sot që po flasim bashkë, qytetit të Durrësit, edhe të gjithë hotelet, baret, restorantët që janë edhe në sezon turistik, të gjithë janë interesuar dhe ne i çojmë edhe të pjesa më e madhe punsohen direkt që nga shkolla, që nga kursi këtu, nga qendra. Pra do të them që në gjurmimin e vitit 2021, nëse po them u realizuan 1600 regjistrime në qendrën tonë, total nga këto ishin rreth 950 ishin punë kërkues të papunë. Po ju them që vetëm gjurmimi ose edhe akpa bën gjurmimet e veta, pastaj ndjek zyra punës i ndjek në hapasabin rrizim që këto të rritë punësohen, vetëm tek ne ishin mbi 350 të rritë që u punësuan direkt nga ne këtu. Direkt pa mbaruar kursin dhe sa mbaruan certifikimet, shkuan pranë qendrave të punës të filluan punë në biznes. A ka vlerë kjo certifikatë për të ardhur dyer për të punësuar jashtë vendit, sepse tek fundi shpresa shumë të rinjve është pikërisht kjo? Kjo është një pyetje që më nuk më pëlqen, si të jemi sinqert. Ne i përgatisim dhe kur më thonë që duhet për jashtë, kjo nuk më pëlqen. Realisht kjo është një certifikat që njihet kudo, është një dokument që ai e përfiton një profesion. Këtu tek ne jo mund të shihni, këtu mund të ketë dhe inxhinier, mund të ketë profesion mjek që vin bëjnë një kurs të dytë, pra në profesionale. Por ne mundohemi të përgatisim për tregun tonë të punës. Jo për jashtë. Pastaj zgjedhja gjithë secili, tregu është i lirë. E jemi edhe në ekonomi të tregu, jemi të hapur, kështu që moda dhe levizim, të rritë, por që ne mundohemi të përgatisim për këtu. Nërko, i një promontët një të sukseshë, përsa e përket 2021-shit, po 2022-shit, sa individ ka të registruar? Tani, po të japë statistikat e 2022-shit, po të them që Drejtoria Rajonale e Formimit Profesional Publik Durrës për vitin 2022 ka objektiva vjetorin e ka për të realizuar 1972 të regjistruar në total, ku vetëm nga këto objektive është 1268 punë kërkues të papunë. Për 6 mujorën e parë ne kemi 704 i kemi për PUPA, pra punë kërkues të papunë për të regjistruar, edhe për periudën që ne flasim, jemi në kemi rreth 480 të regjistruar ndër periudhën që flasim tani për PUPA-t. Dhe kjo është detyra jonë më e rëndësishme për punëkuesit pa punë. Edhe të jemi me skema ndihmës ekonomike, mos të lëmë të varur, po të marrë një profesion që edhe të jenë gati në tregun e punës, të jemi të sinqertë. Kur shon ke tregu punë në punë edhe në biznes, tash biznesi është më i ftohtë, nuk mundesh dot pa një profesion të marrë, kupton? Kështu që duke marrë një profesion ai ka një derë më të hapur. Për sa i përket grupit moshave, janë vetëm të rinj që ofrohen apo ju promovohet pak inxhinier, mjek, pra ka të ndryshme? Pra këtu varian moshat janë të ndryshme. Po të shohim tani është një trend, po të shohim në kabinetet e ke estetika. Janë vajzat të cilat kanë kursin shkollën pra sipas vetëm nga tërmeti shkolla e bëhet mas dite, edhe vin ndjekin një kurs këtu para dite. Pra e kanë dhe si për marrë një profesion të dytë, kështu që moshat është e moshat të ndryshme. Tërkohë ju tha që nuk ju përqeu pjesa e ikjes në jashtë vendit. A keni një këshill për të rinjtë që duan të ikin? Apo të zgjedhin të bëjnë këtë kursin dhe pastaj e kanë mundësinë në punësimin? Tani do dalë jashtë sferës së drejtuesit të institucioni, po edhe si prindë, edhe si qytetari i Durrësit, të gjithë së bashku do bëjmë më shumë. Do bëjmë shumë për këta tri që të ndjenë më mirë këtu. Qyteti jonë të pak të ndurë si i ka mundësit, i ka resurset të imbaj këta tri këtu. Besoj se është detyre institucione vendore, bashkia, pushti qëndrorë, që këta tri të integrohen sa më shpejt dhe të gjenë hapësirën këtu. Unë them që ndurë si i ka mundësit. Interesin e rritje për kurset e formimit profesional e pohon edhe një nga instruktorët që prej vitesh i jep mësim pranë kësaj qendre. Në kursin elektrik të instalimit elektrik ka një interes të veçantë në mosha të ndryshme. Apo thonë, që nga 20 deri në 20
40 vjeç, interesohen dhe ka një frekuentim të madh për instalimet elektrike dhe mirëmbajtje të rrjetit elektrik në banesat, në kopshte, shkolla, qerdhe dhe institucionet të ndryshme ku punësohen. Sa shërben nga në praktike këtë kurs? Këtë kurs nga në praktike shërben për aftësimin e kursantëve në rrjetin elektrik. Për gjatë këtij viti, pritet që pranë kësaj qendre të hapen edhe 10 kurse të rinj në përputhje me kërkesat e aplikuesve, duke të shohin si një trampolin për të punësuar më tej në vende të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm.